Qënë përmbajtja e videos për të kuptuar, sepse, për shëmbull, ka në Shqipëri raste kur ministri shkon dhe bërë një vizit në spital dhe takon pacientët. Këto foto publikohen në rrjetet sociale, ama nuk reagon askush përse dikush një pacient takon mjekun. Pra, jo në rastin e mbrojtjes, po në rastin e për të kuptuar, për të kuptuar realisht pelbin e kësaj videos. Ata e dinë që po inqizon dikush, kanë leje. Po, do më thënë, krejt esenca është në atë se ata shumica, apo thuaj se asë njëra nuk e kanë ditur që po filmohen. Dhe këtu është momenti kyç, pra nëse ministri shkon sigurisht se a i nuk do të qkoj pa paralajmëruar, apo thjesht do të kenë disa momente ko për të përgatitur për të veshur në mënyrë adekuate. Pra, këtu ishte thjesht ata ishin pa përgatitur, nuk e dinin se po inqizoheshin dhe ishin në pozicione të palakmushme, që ndoshta nuk do donin të shihnin, nuk do donin të shihnin veten në pozicione të tilla. Pra, ata që kanë qenë të pak të njëherë në këtë spital, apo në spitale ginekologjike, e din se aty nuk thjesht nuk mund të jesh i përgatitur në mënyrë adekuate për të dalë.